Në festën e treve së Ishmit edhe këtë vit është organizuar aktiviteti ku janë promovuar vlerat e ralla të trashëgimisë kulturore, natyrore, arsimore, patriotike, etnografike dhe turistike të kësaj zone. Janë përkujtuar tre ngjarje të pandashme të historisë. 110 vjetori i shkollës së parë shqipe. Me këtë rast është përuruar memoriali ABC. Është përkujtuar figura më e rëndësishme e pikturës shqiptare, deri i kombit Ibrahim Kodra në 105 vjetorin e lindjes, si dhe 80 vjetori i qetës së parë partizane të Ishmit. Në ceremoninë e zhvilluar në kalanë e Ishmit, theksi është vënë te kjo zonë si një nga më të bukurat e vendit, me një potencial mjaft të madh për zhvillimin ekonomik dhe të turizmit, dhe që synohet të kthehet në një destinacion të preferuar turistik.